Together apo së bashku është projekti i parë në komunën e Gjakovës që do të realizohet në përshkollat nivelit filor dhe ati të lartë nga organizata jo qeveritare Roma in Action me qëllim të informimit të nëzënzve lidhër me kulturën dhe traditën e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Bazuar në situatën me të cilën balafacot nërta Kosova për shkak të mungesës mësimit të historisë e komuniteteve Roma, Ashkali e Egyptian në literatura shkollore, Uh, në ndër vite kemi qenë të fokusuar në aspektin avokimit, uh, në mënyrë që një gjo e tjilë që mundësohet fëmijëve ta amësoj në institucionet edukativë arsimore. Mirë po fatë këtësish dhe me sot, uh, nuk kemi asë një levizje nga institucionet tona si që është Ministri Arsimi që kënë dhe teknologjisë uh, dhe bazuar në aktivizmin organizatës sonë, uh, ne kemi filluar tashme nga këvet, jemi përqëndruar që të avokojmë në mënyrë aktive për këtë proces dhe si hap të parë me projektin Together uh, apo së bashku, një projekt ky që zbatohet nga organizata Roma in Action dhe mbështetet nga organizata Voice of Roma Shkallën e Egjiptshën, ne një, një prej aktiviteteve që kemi uh, kemi vendosur që ta kemi shtrirjen tonë në institucionet edukative arsimore dhe pikrish në lidhje me këtë ne tashmë kemi zyrtarizuar dhe pranin tonë në institucionet edukative arsimore dhe kemi nëshruar marveshje në bashkëpunimit me drejtërinë arsimit me të cilën marveshje Drejtoria Komunale Arsimit e nje punën tonë në këto institucione dhe lejon zhvillimin e sesioneve apo ligjëratave informuese në shkolla fillore të mesme të ulta dhe në shkolla të mesme dhe me të cilën synojmë që të ndikojmë në informimin sa më të mirë të fëmijëve pa dallim mbi historinë, kulturën, traditën e komuniteteve roma shkallie egjiptiane, një mënyrë kjo për të zbehe edhe para dhe stereotipet që egzistojnë në mesin e komunitetit shumic mbi komunitetet roma shkallie egjiptiane. Roma in Action ka zyrtarizuar marveshjën e bashkëpunimit të lidhur me zbatimin e aktiviteteve si pjesë e projektit të gjedhur së bashku, nga e cila marveshje do të mbanë sesionet apo ligjëratat informuese lidhur me historinë dhe traditat e komuniteteve rom ashkali dhe egyptian në institucionet shkollore nga profesionistë të cilët njohin mirë traditën e tri komuniteteve. Kemi do të tentojmë ta kemi një takim me njohës të fushës, të cilët burojnë nga komunitetet Roma Shkali e Gjiptian, në mënyrë që kur të dizajnohet prezentimi që të të bëhet në institucion e edukativë arsimore, të jetë me informacionet të sakta dhe mos të kemi ndoshta një loj protestën nga komunitetet në momenti kur do të, të fillojmë në aktivitetet tona në institucion e shkollore dhe do të tentojmë që informacionet të jenë të pranuar nga të gjitha komunitetet. Normal që historia është diçka shumë endishme, ë uh, mirë po do të tentojmë se e dini nga të tëria komunitete kanë një host të kësaj fusha dhe do të do të realizojmë një prezantim të përbashkët me uh, të tëria komunitetet dhe pas finalizimit të kësaj uh, ne do ta kemi dhe një trajnim të cilën do t'i trajnojmë të rinë dhe të rejat e komuniteteve tona në mënyrë që informacionin që do të amarin nga, nga, nga prezentimi ta kenë më të letë dhe plasimit të tyre në sesionet apo në ligjërata që do të mbahen dhe këtë do tjetë përgjësia jonë si organizat, nërësa në aspektin tjetër përgjësia Direktorisë Komunale të Arsimit do tjetë letësimi apo ofrimi i mundësis për shrydzimin e institucioneve apo hapsirave shkollore dhe ofrimi bashkë punimit edhe të menaxhmentit të shkollave me simbëlësve të shkollave, të cilat do të identifikojnë fëmijët të cilët do të marrin, do të përfitojnë nga këto ligjërata dhe qëllimi jonë jo rastësisht ka qenë që të a, a, ketë ligjërata të tilla për nxënës të cilat vijojnë mësimin për shkollën e mesme të ulë, domethënë nga klasa 6 e tutje. Morë parasysh që nga klasa 6 vetëm fillon krijimi uh, i asaj përshtypje dhe pastaj po ndikon gjithçka po për përfundon edhe në praktikë nga klasa 6. dhe kemi po shumë të arsyeshëm që të fillojmë të bëjmë këto ligjërata sensibilizuese me me shkolla, po do të ketë edhe material promovues si të cilin fëmijët do ta marrin me vete nga ligjëratat mirë po do të jetë edhe një lloj manuali nëse mund ta them, që fëmijët do kenë munësi, të do kenë mundësi edhe me simdhënësit të shkollave do të kenë mundësi ta shfryzojnë në momentin kur flasin për për historinë, shembull në lëndën e historisë, të kenë edhe informacione që ti trajtojnë, ë meqense nuk i kemi në literaturën e lëndës së historisë nga institucionet e ime ministrisë në këtë rast të arsimi shkenzës teknologjisë, në mënyrë që ta kenë mundësin të shfridzojnë edhe materiale për këtë komunitet kër të ligjerojnë për landën e historisë për gjatë mësimit të regullt. Mirë po, ne do të punojmë edhe me shkollat e mesme, do të, kemi ligjerojnë edhe në shkollat e mesme të larta, ku gjithashtu do të kemi edhe ligjerojnë në Universitetin e, e Komunës e Gjakovës të Femi Agani. Uh, gjith, do i prekim gjitha strukturat, mirë po, po, shpresojmë që iniciativat të tila të mos ndalen vetëm me këtë target të cilë ne i kemi në kodrë të projektit, mirë po pse jo uh, të shtrihemi edhe në, në të gjitha shkollat e komunës e Gjakovës, ma parësysh që për momentin me projektin Together do të atakohen vetëm 5 shkollat të mesme të uh, filorët mesme të olta dhe 2 shkollat mesme uh, të larta dhe do të atakohet një, një, do të një ligjera që do të mba në Universitetin e, e Publik të Komunës e Gjakovës Femja Gani. Me të gjitha këto ne do të kryojmë edhe e, marveshet të bashkëpunimit, marrë parasysh që nëse shambull Universiteti shprega dishmërin për mbajtë në do një aktiviteti e, gjithë përfshires, të kenë mundësi të, taku, të, të kontaktojnë apo të takojnë pjestar të këtyre komunitetet të me të cilën nuk po, për, nuk po besoj që nuk do të ofrojnë ga dinjë shmërinë të tyre, marë pasus që gjithë qëllimet të tona janë që të kemi një përfshirje sa më të mirë dhe të zbehim para gjykime stereotipet të cilën dodhin në mesin e komunitetit tonë. Kjo formë po shihet e drejt për rrezbehjen e paragjykimeve dhe stereotipeve në mesin e komuniteteve jo shumicë dhe shumic dhe cilat pritet të kenë ndikim pozitiv shpresoj që me anë të këtij projekti do të re, do të arrijmë një rezultat, të paktën të kemi një rikthem të ides avokimit për vendosin e kësaj historisë e kut, apo kulturës të këti komuniteti në literaturat edukative arsimor. Mirëpo, ne do të kemi dhe një konferencë të cilët do, të, do të ftojmë edhe kërët institucional, kërët të cilët do të kenë dikim në këtë fushë në mënyrë që të na ndihmojnë në avokimin e kësaj fushë, jo vetëm organizata vendore, mirë po do të kemi kontakt, do të tentojmë të kemi kontakt edhe me organizata ndërkombëtare, në, në mënyrë që kur një propozim i tillë të propozohet në institucionet e siç është Ministria e Arsimit dhe Shkencës Teknologjisë, të ketë mbështetjen edhe të këtyre aktorëve. Mirë po, fatmirësisht, unë po e shoh edhe gatishmërinë e liderëve politik të komunitetit, që t'na ndihmojë në këtë rrokthem, në mënyrë që një kauzë të tillë të ngrihet të ngritet edhe në nivelin qendror. Unë tashmë kam filluar të kem takime me me deputet të komunitetit romash ka lidhësi egjiptian dhe po shprehi gatishmërinë dhe nevojën që një gjë e tillë të diskutohet pse ajo në parlamentin e Republikës së Kosovës në mënyrë Uh, që shumë më letë mundët me, me u arrit nga deputetet, se sa nga ne nga shushëria civile, marë pashtu se ne jemi pa le jashtme, mirë po uh, do të tentojmë që së bashku uh, të në këtë rukëtim të arrim uh, edhe rezultatin që ne po, po, po synojmë, që të kemi uh, edhe mësim uh, të këtyra komuniteteve në literatura shkollore. Projekti ka për qëllim të ketë gjatësi në mënyrë që ndikimi i ti të jetë sa më i madhë. Uh, për momentin uh, në kuadrë të planifikimeve tona me këtë projekt together, uh, ne do të kemi aktivizmin tonë për gjatë gjithë këti gjusëm vetorit të dytë dhe në përfundim të vitit shkolor 2021-2022. Dhe më thonë projekti jo do të përfundoj në, në maj uh, dhe ne do të tëntojmë uh, në gjdo moment që projekti tilë të, të ketë vazhdimësi, marrë pa syqë që në komunën e Gjakovës ka më shumë se 30 shkola dhe me 5 shkolla po besoj në mundemi me bo një loj sensibilizimi, mjë po pëmbesin edhe 25, apo më shumë më shumë se 25 shkolla të cilëa nuk do të përfitojnë, do shtanë nga kështë shërbim. Mirë po unë do të tëndoj edhe me, me organizatat edhe me institucionet tona në mënyrë që pse, kjo, pse jo kjo aset të cilën e do të ofrojnë most institucionet kriminalizohet dhe të bëhet pjesë e, Ministrisë së Arsimit apo Drejtorisë Komunale të Arsimit ë dhe un i shpreva edhe gatishmërinë time për drejtoreshën e arsimit momentin kur jemi taku që do të jemi gatshëm edhe në mënyrë vullnetare të kontribuoj për drejtorinë komunale të arsimit në mënyrë që vetëm e vetëm të ndikoj në përmirësimin e pozitës për komunitetin të cilën do do të do të punoj ta fuqizoj Mirë po, këtu prapo e rrithë që vetëm nuk do të mundëm i me realizu asgjë. Mirë po, fatë mërësisht në gjdo ka uzë, të cilën e kemi ngritë, kemi pas bashkëpunim institucional, bashkëpunimin e liderve, politik, bashkëpunimin e medjave të ndryshme të cilët nga kanë dimu, edhe po pësoj që edhe në këtë rukëtim nëse ecim bashkë, do të kemi rezultate të cilët po pësoj i presim shumë shum shpeti të izbatojmë. Projekti Together apo së bashku zbatohet si pjesë e skemës së granteve Kujtim Veseli, që implementohet nga organizata jo qeveritare Roma in Action dhe finansohet nga Voice of Roma, Ashkali and Egyptians.